Qëndron e hapur sot e nesër në Qendrën e Artit Agimi në Tiranë, ekspozita e fotografit Xhemali Moku, Komuniteti mes imazheve, ndërsa prej orës 17 do të shfaqen dokumentari filma për jetën e komunitetit rom në Shqipëri e botë. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të romëve, shfaqet sot në orën 18:30 në Kinema Millennium dokumentari Rrugtimi, që rrëfesh vendosjen e banorëve të komunitetit nga Bregu i Lumit në Lana Bregas. Qelet sot në orën 17 në Parking Art Gallery në Tiranë, ekspozita personale e Ferdinand Koçit mbi vendosje e kuruar nga Sead Kazanxhiu. Prej vizitorët deri në 27 prill në Muzeun Marubi në Shkodër, ekspozita Felice Beato dhe Adolfo Farsari, dy italianë në lindjen e largët. Interpretohet sot e nesër në orën 19 në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës shfaqja 7 minuta me regji të Driada Dervishit dhe pjesëmarrjen e aktoreve Yll Kamullo e Luisa Giovanni. Vion e hapur deri në 21 prill në Qendrën Kulturore Tulla, ekspozita vetjake e Shkambjakës, Teknotopia është kjo hiperreale, e kuruar nga Labinot Kelmendi. Shfaqet sot në orën 18:30 në Shtëpinë e Europës në Tiranë filmi 20 ditë në Mariupol, i vlerësuar me çmim Oscar si dokumentari më i mirë, me regji të Mstylav Chernov. Qëndron e hapur deri në 26 prill në sallat ekspozuese të bibliotekës Timi Mitko në Korçë, ekspozita Mbetjet e Paranojës, me fotografi të mjeteve të rënda ushtarake të dokumentuara nga Diebold.